Moshën e ka shumë të vogël se sa vedien për ruajtjen e ambientit. Ky vogëlush ju bashkua të djelin vullnetarve të Let's Do It Kosova për të larguar mbeturinat për gjatë rrugës afër vend kalimit kufitar në Merdar. I gjithë ky bërlok mbeti nga ata që pritën në kolona 10-12 orë për të kaluar nga Kosova për në Serbi. Vullnetarët e kësaj organizate nisën fillimisht të largojnë mbeturinat afër kufirit, shumicën e tyre me dorë. E më pas dikush mori edhe një pajisje për të kryer më shumë punë. Bërlogu i mbledhur u fut në përthas. Organizatori thot se u mbushën mbi 200 thas me mbeturina. E për këtë po fajsojnë edhe ata që hallën mbeturina, por edhe institucionet shtetërore që nuk morën mundimin t'i largojnë ato. Shteti duhet të rregoj kujdes për pronën publike dhe kjo tani po ndodh. Tani jemi dëshmitarë që qeveria e Kosovës e ka kriju task force-n për pastrimin e Kosovës dhe jemi pothuajse në përfundim të planit. Sipas Hasanaj, organizimet të tilla do të shtohen nga 15 shtatori, kur nis aksioni i task force-s ta pastrojmë Kosovën. Do pasoj me një aksion 3 mujor, i cili do të vazhdoj deri në eliminimin të gjitha deponive ilegale në Kosovë që janë mbi 1000. Hasanaj dhe ata që ju bashkuan për të pastruar rrugën afër vendkalimit kufitar në Merdar, pastruan me orë të tëra.